Në fund të muajit dhjetor, ilire e fortë rrëzoi edhe statujën e Redonit, e cila gjendet pranë qytetores Taulantia. Vepra mban autorsinë e ilirian Xhixhës dhe përfaqëson Perëndinë ilire të detëve dhe ujrave, një simbol I fuqisë dhe përkatësisë pellazgo ilire. Paraditën e sotme statuja është rivendosur në vendin e saj pas riparimeve të bëra. I pranishëm ka qenë edhe autori I veprës që nuk ka preferuar të flasë përpara kamerave. Statuja e Perëndisë Redon, e njohur më vonë me emrin Redon, ka kushtuar 29.8 milion lekë.